Rusia do ta konsideroj dërgimin avionve luftarak F-16 në Ukrainë si një kërcënim direkt bërthamor për Kremlinin, ka paralajmëruar ministri i jashtëm i Putinit. Sergej Lavrov thot se Rusia ka paralajmëruar privatisht SBA-n, Britaninë dhe Francën për rrezikun e lëvizjes së planifikuar për t'i dhënë Kievit avionët e avancuar. Ai nënvizoi se përdorimi i F-16-ave për të cilën pilotët ukrainës po trajtohen tani mund të bëjë që Putin të nxjerrë në përdorim armë taktike bërthamore. Lavrov tha se lëvizja është vetëm një shembull i një kthese ekstremisht të rrezikshme të ngjarjeve si pasojë planeve për të dhënë avionët F-16 regjimit të Kievit. Lavrov paralajmëroi se SBA dhe aleatët e saj të NATO-s po krijojnë rrezikun e një konflikti të armatosur dhe kjo do të kishte pasoje katastrofike. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet e tjera aleate mund të dërgojnë avionët F-16 në Ukrainë muajt e ardhshëm. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky i ka kërkuar me ngulmë ata, por Washingtoni ka hezituar. Donë se ende nuk ka një premtim konkret. Vendet kanë rënë dakord të nisin trajtimin e pilotëve ukrainës për përdorimin e këtyre avionëve, ndërkohë që shpresohet që ata të mbërrin shpejt në Kiev.